E di mirë që jemi ende larg drejtësisë që duan për Shqipërinë e fëmijëve tanë. Por nëse e kthejmë kokën pas dhe shohim nga u nisëm, kemi bërë jo pak rrugë në drejtimin e duhur. Ndjes kujdo që edhe gjatë këtij viti kapsuar në kurisë pa drejtësinë e një sistemi në pastrim e sipur, ku ka akoma plot prokurorë gjykatës pa denjë dhe të pangopur. Dhe i siguroi të gjitha viktimat e padrejtësisë se vetëm e ndjej dhimbjen e tyre. Por dhimbja më bën edhe më të vendosur për të shkuar deri në fund kësaj betaje dhëm për dhëm, mes të djeshmes dhe të desurmes.